masë për këtë mikpritje të jashtëzakonshme. Sigurisht që ne e kishim konceptu një takim me strukturat, por me sa duket edhe në Velipoj, ashtu si në pjesën tjetër të Shkodrës, e si në tanë Shqipni, në fakt, atmosfera është e atill, fryma është e atill, ku çdo shqiptar i ndershëm i këtij vendit mezi pret ndryshimin e madh me datë 25 prill. Kthimin e Partisë Demokratike edhe i herë në krye të punëve të vendit, kthimin e Partisë Demokratike edhe i herë në drejtimin e qeverisë. Edhe një herë dëshiroj t'ju falenderoj jashtë masës për vitet e vitet tana që në themelimin e Partisë Demokratike, për kontributin e vazhdueshëm dhe të pakursyer të zonës tuaj në mbështetjet e alternativës tonë, në mbështetjet e alternativës Partisë Demokratike, padyshim që vim mas 8 viteve të një opozite të jashtëzakonshme, sakrificash të jashtëzakonshme, jo vetëm të strukturës Partisë Demokratike ku ju bani pjesë, jo vetëm të demokratëve, por për jetës vërtetës një keq qeverisje për 8 vite, e cila i ka rënë kurriz dhe e kanë vujt të gjithë shqiptarët. Duhet kemi parasysh që kemi të bëjmë me një kundërshtar i cili ka faktur në vazhdimsi në vite, që përdor mekanizma dhe metoda nga më të ndryshme, shumicën absolute të paligjshme për të tjetërsuar vullnetin politik të qytetarëve të vendit tonë, për të tjetërsuar votën e tyre, dhe kam fjalën këtu për angazhimin nëpërmjet presioneve në administratë apo të punësuarve, influencën apo tentativat për të intimiduar qytetarët nëpërmjet grupeve të ndryshme kriminale dhe sigurisht edhe tek përdorimi i parave të pista të krimit dhe të drogës në mënyrë që të tjetërsohet vullneti i qytetarëve dhe i botës së tyre. Jemi ofruar qytetarëve shqiptar me një program jashtëzakonisht ambicioz, me një program të mirë studiuar, në bashkëpunim me ekspertët tanë vendas, por edhe mbështetjen e jashtëzakonshme të ekspertëve të huaj, në mënyrë që të jemi sa më konkret dhe sa më realist në ofertën tonë, të cilën padyshim do ta implementojmë me njëherë masardhjes në pushtet me datën 25 prill. Na kërkohet vetëm angazhim i jashtëzakonshëm i strukturës, na kërkohet impenjim maksimal gjatë këtyre ditëve, pak më shumë se një muaj na ndan nga dita e madhe. Na kërkohet impenjimi dhe domosdoshmëria e afrimit të gjithë secilit, bashkimit pra me njëri tjetrin. Nuk mund të kena një rezultat pozitiv nëse nuk e bashkojmë strukturën tonë të parën. Duhet i kërkojmë votën, jo vetëm demokratëve, duhet i kërkojmë votën atij elektorat grih apo të pavendosur, duhet i kërkojmë votën atyre shumë personave të cilët para 4 viteve mund të jenë gënjyra, mund të kenë për arsye të ndryshme, të kenë zgjedh të votojnë kundërshtarët tanë, por që sot nuk kanë absolutisht as edhe një argument për të vazhduar të qëndrojnë besnik atyre, përkundrazi, gjatë gjitha takimeve tona, edhe në zona të tjera, është jashtëzakonshëm numri i personave të zhgënjur, thellësisht të zhgënjur nga partia në pushtet, le t'i ofrojmë hapësirat e duhura, le t'i kërkojmë bashkëpunimin, le t'i kërkojmë votën për alternativën e Partisë Demokratike me datë 25 prill. Edhe njëherë, kryefjala jonë do t'jetë bashkimi dhe krijimi hapësirave për çdo qytetar të ndershëm që kërkon të na afrohet dhe të na bashkohet. Ju falenderoj edhe një herë nga zemra për këtë mikpritje të jashtëzakonshme, ishte në fakt e planifikuar si një mbledhje me strukturën, por edhe një herë du ta theksoj faktin që është gati e pamujtur të realizojmë takime të vogla në grupe të vogla, kështu që le të përgatitemi për shifrat të mëdha dhe le të reflektojmë ato shifra me datë 25 prill në mbështetje të Partisë Demokratike dhe Alternativës Qeverisë së saj. Sot ju japim fjalën që ne mbështesim dhe do t'i garantojmë që Partia Demokratike në Velipoj do të ketë fitore të binjshëm dhe të sigurt në 25 prill. Njëf, zot një bardhi, një djalë, një babë të shkëlqyshëm, jashtëzakonshëm. Një mjek e një njeri i komunikueshëm. Unë kam pas rastin e fatit me punuar me bën shumë ledhe me ta në fillimet e hershme të demokracisë, ato të parat. Një respekt veçantë për ta. Do t'ju bëj thirrje gjithëve, tanë moshatar që janë për votë,
ju lutëm shumë se cili mos pritoj maksimalisht pa prites se Shqipënia është një gjenje katastrofe. Një gjenje mosbesimi gjithanshëm. Një krizë totale ekonomike, krizë totale politike, krizë totale sociale, krizë totale mosbesimi. Na nuk besojmë, na kena humbë besimin. Na jena shpërfiteru si njerëz me këtë qeverisje si kena. Me ndihmimin tonë edhe mendimin e gjithëve prej këto, ju tremlu si zonin tonë që të lipojnë të qesim në këtë situatë, të lipojnë edhe gjithë Shqipërinë shpresoj.